Shikues të ora verore, deri më tani ju keni ndjekur vetëm pjesën e parë të programit tonë, ndërkohë kemi shumë dhe të tjera për të treguar, por si fillim, disa informacione të mira për kompaninë më të mirë në treg Banaera janë të rëndësishme, dhe Roni, dita bëjmë mirë këtë punë. Jo, dita bëjmë mirë, por nuk e marrë vesh operatorët Feride pse që kanë kështu shumë happy sot. Nuk e di, ndoshta e kanë nga Banaera, sepse Banaera është produkti për të gjithë familjen, si për fëmijët, por edhe për të rritur, që shoqëron në këtë ditë nxehta me cilësi, shi dhe aromë, një produkt i certifikuar nga brende ndërkombëtare që është në poshtëpordhët e shqiptarëve, në frigoriferin shqiptarëve prej 26 vitesh tashmë Feride. E ke parë, kudo që të përshumë të merë makinën dhe shkonë për të gjiruar bashkë operatorin, shë Banaera të Banaerës gjithandej, si që është me ora verore në sezonin e ditë. Shë që, Banaera, love you. Sade Aliçkaj, Feride nga Ducati, 92 vjeçare, nga Ducati që këtë vit është bërë 93, një personazh i zbuluar nga bashkë prezentuesja parë këtë sezoni Albana Saushaj, ka bërë namin dhe unë e theme krenari dhe pse kam të vështirë të pranoj që kjo material ka qënë më i klikuar së materialet e mija. Ka thyrë rekord vitin e kaluar Feride, por mbi të gjitha shpërtheu në TikTok. Sepse nëna është pa komplekse, është... A që dashuri është ajo? është ta mamë në moshën e saj, por e përshtatur dhe me karakterin ton dhe me mikpritjen që ajo ju ka falur, kur ju keni shkuar pranë saj dhe keni kërkuar, e keni nga cmuar një qikë. Por ti e di që kur njërzit fillojnë të bëndë të famshëm ose bëndë të famshëm, dhe gjithmonë kanë diçka për të treguar, mua nuk më shpëtojnë Feride, kështu që mora operatorin dhe shkuam në Ducati, ishte pak e vështirë ta gjeje për terenin, por ja dola. Çfarë i ka ndodhur kësaj here? Nën Sadia, përveç se ishte shumë e dashur dhe shumë e mirë, e kishte marrë vesh që ishte bërë famshme. Mbi që pak Feride. E shohim. Miq ftora verore, në sezonin e parë të këtij programi, Albana Saushaj, bashkëprezantuesja dhe gazetarja e këtij programi, zbuloi personazhin më të klikuar vitin e kaluar. Jo vetëm në playlistën e ora verore në kanalin e RTV Ora në YouTube, por Sade Aliçkaj, 92 vjeçare, nga Ducati, u bë personazhi i vitit në rrjetet sociale. Zëri i saj karakteristik, historia e saj dhe pozitiviteti i nën Sades nga Ducati u bë virale. Shumë personazhe të njohur përfshirë këtu Orgesa Zaimin e të tjerë, kanë bërë video në TikTok me zërin në nën Sades. Nën Sadia, duke se tashmë e di që është bërë, e njohur, një përit dhe mbesat i kanë thënë që të kanë parë gjithandej. Nën Sade, kemi ardhur në Ducati, jemi gjithur në majtë malit për ty, si je një herë, të gjimë me shëndet. Faleminderit shumë, qofshi me shëndet dhe ju, edhe pas që jetë të gjatë. Edhe u jam, se ju më di se sa jam, kam ardhur 17 vjeçë këtu, në këto shtëpi. Ka ardhur 17 vjeçë nuse në këto shtëpi? Po, kam 5 nuse e 5 djem. I kam nuse t'i kam të bukura e punëtore shumë. Edhe një vajzë, kam dhe një vajzë. Edhe këtu është bërë këngë e vale në këto shtëpi, i kam artuar, i kam fijuar këtu në këto shtëpi. Edhe kështu, buri, më ka dhe ku qëpet, kam 19 vjetë që ka dhe ku burri, e kesh dhe hilë të mirë, e kesh... Sa vjetë të ka vdek burri? 19. 19 vjetë? Po, po. Do më thënë... Vdek... 73 ka vdek kur. 73. Ka dhe ku burri. Ka 19 vjetë që ka vdek? E, 19. Po. E dhe u... Ja mirë në shtimi. I kam, djemët i kam, dy kam këtu, dy kam në Rikum, 4, një kam në të madhin e kam në Grëqi, 5 djemët. Edhe kam dhe një vajzë në Itali, 6. Nën Sade, atë kanë thënë ty djemët, vajzat, një për i të mbesat, që e bërë shumë e famshme? Kanë thënë. Qa të kanë thënë? Më kanë thënë, je bërë o nënë shumë e pashme, më thënë mua, bu, po u qarë kam dhe thënë, u jam lafosur trafe truf, jo se je lafosur mirë, më thënë mua.
E ditë për shembull që këngëtar të njohur të kanë imituar zërin tënd sepse i ke pëlqyer shumë. Për shembull Orgesa Zaimi. Kam kënduar shumë. Më shto në Gërqi kam vatur, kam kënduar. Më shpu djali në Gërqi. Atje ja kam marrë verve këngë. Se këndoj shumë. E diti që dhe Orgesa Zaimi nuk e di nëse e një si këngëtare, të ka imituar zërin tënd. Keqen. Uratën të keni, edhe jam shumë e kënaqur. Shumë mirë jam. Po këtu në fshat, që të kanë thënë, të kanë parë, që të kanë thënë, të e din që e bërë njohur? E, më kanë thënë dhe këtu më kanë. Që të kanë thënë? Po më kanë thënë që je e bërë njohur. Uh-huh. E, po ku e di u që jam lafosur, je lafosur shumë mirë, me thanë mua. Shumë mirë je lafosur, si një... Jam plak në shinat këtë, nëna. Jam plak. Nëna, si ka kaluar ky vit për ty? Se u bë një vit që ora verore ka qënë në këtë shtëpi. Shumë mirë. Këtu, në dimër vete në rikum, se kam djalin e vogël në rikum, vete dimëroj atje. Vi këtu, pasaj në Behar, në shimë, vi këtu. I kam shtëpi të mira, i kam të regulluara, më kalon burri me djem shumë, me vajzën, me të gjitha, jam shumë mirë. Në sa dhe qëfar më banë mund ti, si një, ka ardhur 17 vjeqë në këtë shtëpi, nga nata pare martesës, kur shkeli në këtë shtëpi, qëfar të kujtojë? Qarë më kujtore të, unë nuk e njoj burin fare kur ka mardu këtu. Se ashtu i shko ahere. Në asin e gëzofshi këtë ko. E gëzofshi ahere i shko e keqe. Nuk e njoj burin, kur erdha u këtu. Dhe burja që jeshëm njësoj me vjeq. A që ishte dhe aji. Po aji kishë bëhë shkollë. Unë nuk e shkollë, se u kam qënë që bëne. Burin ka vaturu shtarë. Më lakë. Me malë, i mbajta, kur erdi, gjeti gjitha të hëdi. Nënsade, qëfar ke kuptuar ti nga jeta sot që je rreth 93 vjeqë? Qëfar është për një për ty jeta? Shumë mirë, shumë mirë. Keti një mesazh për të rinë shqiptar? Si duhet jetuar jeta? Në shtrinë, jetojnë shumë mirë njërësit. Janë shumë mirë. Dishen, ngjishen, hanë, pirë, janë shumë mirë. Te gëzoni këtë kohë, te gëzoni të keqen, nëna, te gëzoni. Jini shumë mirë, a heraj mos e pruftë më atë kohë. Kemi vuar shumë, kemi punuar, kam punuar shumë. Male vetë, me lule mali, i kam rrithur fëmijit. Po e kesh burin të mirë. E kesh burin në këtu në fshata ish i pari. Ish me para, shumë. Nënsade, po gocat sot si do duken? Ha? Se gocat sot si do duken? Jo, mirë, po ca dhe nuk e pëlqej. Se? Po, më rrinë me gjokës për jashta. Ato që vishen mirë, kështu i dua. Po për këto goca që thonë, o gjej burë me le, kuno nuk martohen fare? Po e duan me maqinën me burin, e duan me para, e duan të gjezitë në maqina. Këshu e di kua, qërë do bëjmë. Nësa dhe ka goca të mira këti në dukat? Ka. Dhe ka, po ka një kur të gjithet, ka në betu plejt, ka një dhe perit. Ikë në të keqen. Po mirë, ndo një nuse ti muas, do më gjesh? Nuk të qoj do të këtu. Nuk e të gjove këtë? Nuk të gjove të këtu, jo. Nësate, po qa bërët i sot? Bëshmë, është drek, është ora rreth një, qa bërët i sot? Mëngjes, si do vazhdoj dita jote? Sot mëngjes, vajta në fshat, mora bukë, mora qumë. Vetë, në këmbë? E, vetë në këmbë, vetë. Dhe pse është tereni vështirë? Vetë, ja, e uha këtu, vi këtu, erda, me një shoqe, piva kafe, hëngra bukë, rashe fleta. Po qa bërë për drek, qa bërë për drek? Për drek, hëngra, kos. Kos fshati, kos bio. Kos dje, kos deli. A, të bërë vetë? E, po. Në darkë gjdo hash? Në darkë, do bërë qatë më bëshet. Bëj, bireke bëj, vulloje, bëj. Po pundore këtë vit ke bërë, pa puqe gjëra? I bëj, ja kështu, duart, kam plotë. Ora njuzin e ndjek? Po. A, të pëlqen lajmet? Atje, isho ata që fijonin, ata që martonin. I njo të gjithë.
Atë unë kam televizori, një hapet e kështë televizori. Nënsate, duke të falendëruar shumë që në hapet derën edhe për këtë vit, je bërë personaj që ora verore tashmë dhe personaj shumë i njërë. Faleminderit shumë edhe uratën të kini, edhe ki hedhur këmën këtu të nona, u kuloft këmba flori. Të lumë të goja, kështu dhe e mbyllim. Të falenderoj shumë, të dua. E ti, të marë që një nukse shumë të bukur, si vetin. Të lumë të goja, falenderoj në sade. Të kegjen, të kegjen. Është shumë e mirë, është të kanajsi dhe privilegjë mbi gjitha. Uratën të kini, uratën të kini, dhe në jam e gëzuar shumë. Të takosh njërës ende të mirë në këtë vëndë, si nën Sadeja, Sadeja Liçkaj, 93 veçarja nga Dukati, e cila pavarësisht peripecive të jetës, vazhdon t'i busë që është fytyra dhe të jetoj jetën ashtu si çdo ditë dhe si çdo javë. Faleminderit dhe njëherë. Faleminderit, faleminderit ju, uratën të kini, të keqen.